Miqtë Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje dhe mirë se vini në zona 30. Klipi që sa po ndoqëm na jep të gjallë atë se çfarë do të diskutojmë ditën e sotme për tragjedinë Duamena. Ditashtu në fakt ishte e trisht për futbollin shqiptar, sepse në minutën e 24 të sfidës midis Egnatias dhe Partizanit, Rafael Duamena ra pandjenje në tokë, duke mos ia dalë më edhe pas ndihmës së stafit mjekësor. Gjithsesi ne patëm fatin të kemi një lojtar klasi si Rafael Duamena në kampionatin shqiptar për të shijuar golet e tij të realizuar në dy sezone me skuadrën e Egnatias, një skuadër të cilën arriti ta mbante lart në klasifikim fal golave të realizuar. Do diskutojmë sot se pse nuk u ndalua 28 vjeçari për të luajtur në kampionatin shqiptar të futbollit dhe cila është kjo rregullore që e lejon të luajë me defibrilator në kampionatin shqiptar të futbollit. Fillimisht ju urojmë mirëseardhje në studio gazetarit dhe ish futbollistit Glend Tafaj. Glend, përshëndes dhe mirëseardhje. Erdhi, përshëndetje dhe kënaqësi. Glend, duhet të të pyes si ish futbollist, jo si gazetar që ke profesionin aktualisht, si ish futbollist, një ngjarje që është tepër e trisht, por a mund të evitojë? Po para duke se ti ke luajtur vet futboll. Po sigurisht duke nxjerr edhe pjesën sportive jashtë. E para është keqardhje e madhe kur një djalë 28 vjeçar ndahet nga jeta në këtë mënyrë. Heqim pjesën sportive, kur më tepër është në fushën që ne prekim çdo ditë, e përjetojmë edhe më tepër. Nuk është era e parë për fat të keq që futbollistëve i ndodh që të kenë raste të tilla në fushë. Rastet janë nuk janë të shumë të apafund, por ka raste që janë evidentuar. Nëse të kujtohet, ka qenë foe në një ndeshje Kupë Konfederatash, i ndodhin fush. Ka qenë Feher i Benfikës, Hungarezi, i ndodhin fush. Ka qenë Puertas i Sevijës, i ndodhin fush. Ka shumë futbolist, Dani Harke i ndodhi në fazë përditore me Spanjolin, kapiteni Spanjolit, djalë i ri me shumë të ardhme, lojtarët i përfaqësueses, i ndodhin fush. Erikseni për fat mirë ka shpëtuar. Kemi rastin e Astorit, një ditë para ndeshjes në hotel në gjumë. Por të gjithë këto në ndryshim nga Duamena kanë bërë me faktin që të tjerët që përmenda nuk kanë patur precedent. Duamena kishte precedent dhe gjithë ne e dinim se si mund ndaloj, a mund ndaloj, kjo pastaj është një temë që duhet diskutuar dhe duhet analizuar se pse Duamena vazhdon të luante. Ndoshta këtu nuk po marr përgjegjësi personale, po po marr përgjegjësi për një lloj përgjegjësie mediatike që ndoshta duhet të ishte ngritur zëri më shumë, se ne gjithë e dinim se nga vindë Duamena, çfarë probleme kishte Duamena. Megjithatë, përgjithësi do të marrin ata që firmosën që Duamena mund të luante dhe ata që e futën në fush. Glend, është fillon me një seri, me një kalvar të gjatë, historia e Rafael Duamenas. U përjashtua nga skuadra e Levantes. Fillimisht e çojnë Huazim tek Saragoza, pastaj fillon erdhi që te Brighton, ja. Që te Brighton, transferimi për të kaluar nga Zyriu tek Brighton, Brightoni e mori krye testet zakonshme mjekësore. Që shkojnë, ne dim që në botë shkojnë gati 5-6 orë. Shqipëria janë pak më pak, kryen shumë shpejt. Brighton, Spanjë, më pas tek Vejle. E mori Brightoni, bryt testet mjekësore dhe nuk e pranoi. Tha, ky ka një problem me zemrën që nuk mund të luajë futboll. U kthye tek Zyriu, luajti shumë mirë tek Zyriu dhe shpenzoi Levante gati 8 milionë euro për ta marrë. Dhe në momentin që e mori sipas historisë edhe kemi lexuar edhe me spanjollë që kanë hyrë më në detaj çështjes Levante, sepse ne nuk e dinim se ç'kish ndodhur tek Levante. Levante sapo e mori vendosi gjë e parë që do bësh, do vendosësh defibrilatorin. Duamena e vendosi, luajti me Levanten, luajti me Saragozën, i ndodhi me Saragozën fush. Në atë moment Levante vendosi që të ndërpriste kontratën. Shkoi tek Velje. Tek Velje firmosi kontratën, kreu testet mjekësore para se të firmosë gjithçka tjetër që janë proces rit, do ta bëj çdo klub. Para ndeshjes me Alborgun hotel ka një tjetër sinjal. Atëherë Velje vendosi që nuk do vazhdonte më. E ktheu dhe shkoi në Austri sepse kujtojmë që karriera ka nisur tek Salzburgu, tek Red Bull Salzburgu në Austri. Luante me moshat, ishte i spikatur, pra nuk ishte lojtar që edhe aty ndodhi një njëjta gjë. Erdhi tek Linzi në kategorinë e parë austriake dhe aty ndodhi një njëjta gjë, dhe aty pastaj ka vendosur, sipas fjalëve të vetë lojtarit, se nuk po spekulojmë, ka vendosur që të heqë defibrilator, një proces që sipas mjekëve se nuk e dim, nuk zgjat shumë. Këtu pastaj lindin debatet e shumta në Shqipëri. Gjithsesi, shkojmë të marrim një mendim mjekësor për sa i përket defibrilatorit. Kam në një lidhje Skype doktorin Florim Cuculi nga Zvicra, një doktor mjaft i suksesshëm kardiolog. Doktor, përshëndes dhe mirë se vjen në zona 30. Përshëndetje edhe ju. Doktor, nga ana mjekësore, lejohet që një futbollist, një sportist të luajë me defibrilator në zemër? Shqip,
Dhe regula që janë shto vendohen dhe kjo mbaret gjdoher nga federata, po edhe në profesionet tjera, do më thënë, eksistojnë gjdoher, për shembull, vozicit e që vozisi, për shembull, autobuza në Zvicër nuk janë të lejuar që të vozisin me defibrilator. Por ata janë të lejuar të marrin pjesë në komunikacion vozisin në makinën e tyre. Do më thënë, ka këtu, gjdo vendi ka rregullat e veta, por në këtë rast, si që kam përcjellur në këtë rast që ka pasur disa herë, më thënë, epizodat e këtila që ky, jo vetëm që ka ndodhë një herë, por ka ndodhë disa herë, në këtë njërë më besoj se më mjë do kishtë qenë që ky mos të ishte luajtur, më thënë, mos ishte lejuar të luaj futbol, por kjo është do herë e mvarë nga i mjeku i cili është pyetur në atë moment ose që ka lejuar të herë në fundi. Doktor, a mund të arrijë të shpëtoj djaloshin fjalë me rastin e mendimin e defibrilatorit në ambulancë? Po unë atë të më thënë, më e rëndësishme është që të defibrilohet pacienti me njëherë aty në fushë ku ka ndodhur. Do më thënë, unë nuk i kam parë skenat e eksakt dhe nuk shijet mirë nga ta që kam parë se qka kanë bërë eksakt, por në fakt, në shumicën e rasteve, jo çdoherë, në shumicën e rasteve ka mundësi që të terminohet, domethënë të mbarojë ajo aritmia që është vdekje prurëse, edhe pacienti të kthehet në jetë. Domethënë, nuk e dija kur kanë provuar këta me ambulancë dhe ja kanë pritur që ta shtinë në makinë dhe provojnë aty, apo sepse në rast se pret deri në spital, sigurisht kjo nuk ka funksionuar, por për këtë duhet të na japin informata ata që kanë qenë aty prezent. Gland, mbetet ende e paqartë se çfarë ka ndodhur në fakt në fushën e Rogozhinës, sepse nuk duket qartë nga pamjet që kanë rrethuar futbollistët nëse është përdorur defibrilatori në fushën e lojës apo është përdorur në ato ambulancë. Doktori ka drejtë që në pamjet nuk dallohet qartë se çfarë ndodh, sepse janë shumë lojtarë që kanë rrethuar lojtarin, siç ndodhi me Eriksenin, që futbollistët danimarkës e rrethuan futbollistin për të ndoshta edhe për shkak të familjes, për të mos parë pamje të rënda. Nuk kemi asnjë informacion zyrtar se çfarë ka ndodhur në ambulancë. Informacioni zyrtar është që ambulanca ka defibrilator. Ka dhe oksigjen. Nuk na është thënë, ka dhe oksigjen, sipas informacionit zyrtar. Informacionet zyrtare në spekulime të tjera që ekzistojnë, por nuk po i hym sepse nuk është se edhe ne kemi një provë nëse ka apo nuk ka. Në ambulancë nuk na është thënë që është përdorur defibrilatori. Na është thënë që ka defibrilator. Kishte diçka për të shtuar? Po, do më thënë, sipas mendimit tim, jo vetëm ambulanca do të ketë defibrilator. Por në fakt, edhe në rase këto, kjo deri tani nuk është bërë më së vullmi tani, do ishte apeli që të gjitha fushat e futbolit profesional, sidomos, po edhe të tjera, po sidomos profesional, të pajisen me defibrilator, sepse kjo është një investim shumë i vogël. Sot një defibrilator mund të kushtojë, një kështu defibrilator automatik mund të kushtojë 1.000-1.500 euro, do më thënë, kjo nuk është një shumë e madhe, edhe ka potencialin të shpëtojë shumë jetë, sepse aty janë ku mblidhen njerëzit. Këtu në Zvicër për shembull në çdo shopping center, gati në çdo pomp benzini ka një defibrilator, sepse nuk është një investim shumë i madh dhe kjo ndoshta një gjë e mirë që mund të lindë nga kjo tragjedi e këtij lojtari që të pajisi më shumë vende me defibrilator. Do të ketë çdo stadium, ke një rast analog erti, rasti i Morozinit tek Livorno. Morozinit i ndodhi në fush. Problemi ishte në Serin B, po flasim, imagjino, tani Seria B është një hap më i vogël se Seria, nuk po flasim për ligën D të Italisë që diletant mund të ndodhi. Nuk ishte defibrilator në stadiumin e Livorno në këtë moment. Por do të folur që edhe në Shqipëri ka patur precedent në një ndeshje të Kupës së Evropës mes Kuksit dhe një skuadre kazake. Po ka patur precedent një rast ku nuk ka qenë defibrilator në stadium, ose ka ardhur për një moment sa për të bërë monitorimi, më pas nuk ka patur më defibrilator për shkak se nuk mbetej spitali pa defibrilator. Kjo është çështja. Nëse defibrilatori ishte aq i çmuar dhe i çmuar është, por nuk ka pse të ketë vetëm një. Nëse vinte në stadium, mbetej spitali pa gjë. Pra është për të ardhur keq. Në këtë çmim do të thotë që i hiqet spitalit për ta marrë autoambulancën dhe për të shkuar në stadium, të ngjelet spitali pa defibrilator. Ne dhe së bashku kemi kohë që merrem me këtë punë. Shpenzohen shumë atë rëndësishme për futbollin në Shqipëri. Edhe për pagë, edhe për gjithçka tjetër, për 1500 euro do ishte fare banale të vendoset në diskutim, sepse ne po themi e ka apo nuk e ka ambulanca, po do ta ketë stadiumi. Fillimisht, stadiumi do të jetë pajisur një dhomë mjekësor me defibrilator për raste të tilla që janë të rralla, për fat mirë që janë të rralla dhe shpresoj mos ketë fare, por ja që ndodhin dhe kur je i papërgatitur, të kthehet bumerang, pa hyrë çështje se si luan ky lojtar dhe se si e ka marrë të drejtën për të luajtur dhe kush ka firmosur që ky futbollist të jetë në fush, e gjithçka tjetër se këtu hym një hetim që në ndjenin time ka filluar prokuroria duke. Ka filluar prokuroria, le mos bëjmë rolin e hetuesit. Është hetim që duhet të analizohet ajo sepse kjo nuk vjen nga asgjëja, e tham, kjo vjen nga një precedent, që një precedent, më shumë se një precedent, që ky lojtar e ka.
dhe për të përfituar. Dhe jo vetëm ai. Për të përfituar nga në pjesën sportive dhe për ta lejuar të luajë, pastaj dalin tek pjesa makabre. Doktor, unë desha të them çoj edhe diçka. Domethënë, nuk është ne në këtu në vendin ku jetojmë në Zvicër, kemi defibrilatorët janë shumë të përhapur se sa janë përhapur në Shqipëri. Thjesht çështje poshtë Kosovës. E tani, ka një numër jo të vogël të pacientëve të cilët nuk e tolerojnë defibrilatorin. Domethënë që i pengon gjatë sportit, i pengon ndoshta gjatë gjumit, gjatë marrëdhënies seksuale, ka raste të tilla. Ky është edhe rasti Duamenës. Është rasti Duamenës sepse i ka dhënë dy herë shqetësime doktor sipas edhe fjalëve vetë lojtari ka dhënë intervistë për këtë pjesë. I ka dhënë dy herë shqetësime në fush. Dhe sipas ti, dy kolapse të shkuara edhe në Spanjë, dhe në Austin u i ka patur kolapse, por i ka patur për shkak të elektroshokëve që jepte defibrilatori dhe ka vendosur për ta hequr defibrilatorin. Dhe ky është problemi më i madh. Po kjo, dhe më thonë, këtu duhet desha të dalë. Dhe më thonë, nuk është rallë që pacienti kërkon të hiqe defibratori. Sepse një shok jo adekuat nga defibratori, që e bën për qëllim të mirë defibratori, sepse mendon që është aritmi, por në fakt nuk është, është diçka që pacientit i dhem, edhe që pacientin në rasi ndodhë disa here traumatizon. Por në këtë rast, atëherë duhet në rast e pacienti, edhe unë kam pasur raste ku ne kemi hequr defibratorin nga pacienti, raste të ngjashme, por jo në një sportist profesional. Do më thonë, kjo është problemi, sepse që një pacient thotë unë nuk dua më të kemë defibrilator, sepse kam vendosur ta marrë këtë rrezikun mbi vete dhe ndërse më ndodh diçka dhe unë vdes, kjo është për mua në rregull, mua më duket që kjo është totalisht okay dhe e pranueshme. Nuk është e pranueshme që ky lojtar ti sugjerohet që ti nuk të ndodh gjë sepse i shëndosh kur i ka ndodhur disa herë dhe është vërtetuar që ai me të vërtetë nuk është i shëndosh të ka nevojë për këtë. Jo, mjekët doktor i kanë këshilluar të mos e heq defibrilatorin, jo që ta heq. Kur ka shkuar i kanë thënë nuk do ta heqësh sepse ti rrezikon shumë. Familja e tij i ka kërkuar më do e mos që ta mbajë defibrilatorin sepse mund të shkaktonte probleme dhe familja shqetësohet jashtë mase. Ky ka vendosur me kokën e tij që unë do rrezikoj sepse mua më shkakton probleme kur e mbaj. Kështu që duhet ta heq dhe do luaj dhe pastaj e ka thënë intervistë, pastaj duke qenë që ishte në ligj ose ta mbetet në dorë Zotit fatim. Dhe këto janë fjalë që i ka thënë vetë futbollisti, nuk po spekulojm fare. Doktor, edhe një pyetje të fundit. Raste të tilla kemi parë shumë në mbar botën e sportit, në futboll më së shumti, por edhe në sportet të tjera. Mos ndoshta do të thotë që janë paksuar kontrollet e sportistëve ose janë bërë më neglizhent ata? Unë mendoj se kjo është pyetje shumë e rëndësishme dhe këtu duhet të ketë udhërrëfime shumë konkrete, çka është e lejueshme dhe çka nuk është e lejueshme. Bile unë jam i mendimit që vendimi që ti një lojtari ti ndalohet luajtja, domethënë marrja me sport profesional, duhet të jetë një vendim nga një grup mjekësh dhe jo nga një mjek i vetëm, sepse përgjegjësia është shumë e madhe, sepse me rastin ku një lojtar ja ndalon të luajë, do më thënë, ati t'ja merë një pjesë të rëndësishme të jetës së vete edhe të dëshirës e ti të madhe. Pra ndaj unë besoj se këtu duhet ndoshta edhe njëherë, edhe në Shqipëri, të shikojnë si janë regullat momentale, si janë regullat ndoshta në vendet e tjera europiane, edhe ndoshta të kryojnë një farë komisioni që thotë, okej, këta pjesë janë të nevojshme që një lojtar të luaj, nuk e di a ekzistojnë rregullat të këtilla, e në rast se dështon në këta teste, ky lojtar atë nuk ka drejt të luaj, edhe ky është komisioni i cili vlerëson këtë gjë, i cili do të jetë bile shumë antar, sepse në këtë rast ka qenë qartë, por unë ju garantoj që në shumë raste nuk është e qartë, a mund ta lejosh të luaj apo mund duhet t'ja ndalosh, sepse kjo është një situatë të cilën unë kam hasur edhe këtu shpesh herë, sepse ndonjëherë është tepër e vështirë të dallosh çka është patologjike e çka është normale, sepse këta janë atlet dhe ndonjëherë nuk është bardhëzi. Prandaj mendoj që duhet të ketë një komision i cili vlerëson këta raste dhe pastaj me shumicë vendos pro apo kontra që një lojtar të luajë apo jo. A mos ndoshta do të ishte më e mira që FIFA, organizmi që qeverisë futbollin botror, të vendoste që lojtarët me defibrilator të mos luanin në asnjë kampionat futboll? Apo kjo do të ishte e padrejtë? Mendoj se do të ishte e padrejtë sepse varet nga rreziku që ekziston, sepse ka ndonjëherë, sepse defibrilatorët aty nuk është bardhëzi apo të implantohet apo jo apo mos të implantohet, sepse ka raste ku e implanton vetëm për siguri, ende nuk e vërtetuar që mund të ndodhë diçka. E ka raste ku e implanton
që ka ndodhë diçka, do më thënë, a është kjo implantim për terapi si profilaks sekundare, ku ka ndodhë diçka, apo është vetëm një thjesht një implantim shumicën e rasteve, të tregoj, do më thënë, që këtu në spitalin tim, defibrilatorët që ne implantojmë, në shumicën e rasteve janë profilaks primare, do më thënë, nuk ka ndodhur ende një keqe si që ndodhë i tani vaminës. Janë për prekaucion. E implantojmë vetëm për siguri që në rase ndodh të jetë pacienti i sigurt. Të parandalohet, të paraprijet. Me defibrilatorin e dim që luan Eriksen, që luan Premier League. Luan dali i blind për shumë vitesh me defibrilator dhe nuk ka patur probleme. Doktori tha me drejt që do të jetë në fakt ndoshta një komision mjekësh për të vendosur. Imagjino nëse ti vendos një futbollist me precedent të luaj. Kam vështirë se duhet një spital që t'i japi okein. Që këtë futbolist luaj, nuk mjafton një mek, sepse shumë futbolist nuk kanë probleme, por janë të detyruar, dhe shumë mjekë janë detyruar të bëjnë gjithmonë testet mjekësore para çdo fillimi sezoni, do të kenë një certifikat mjekësore që janë të aftë për të luajtur futboll. Dhe natyrisht, ndoshta nuk mund të ketë një komision të plotë për çdo futbolist, por kur ti ke në një skuadër, një rast që di që, falni për shprehje, mund të jetë pak rënd, ke një Minman Sahat, pra ka patur probleme, atëherë duhet shumë kujdes për t'i dhënë firmën që një X futbolist të luaj dhe të marrë pjesë një aktivitet futbolistik. Duamena nuk ka 5 vjetë në Shqipëri dhe në 5 vjetën e kishë marruar, luan të thëmë, oke, këj mund të luaj, nuk ka problem. Duamena një anare erdi. Dhe për 9 muaj, ndodhi kështë ndodhi në Shqipëri. Në kur 10 muaj. Doktor, unë të falenderoj shumë që ishe në studin e zona 30 dhe datë mendimin tuaj të vyër. Shumë suksese në karirën tuaj. Faleminderit, kalof shimin. Glend, ky nuk është rasti i parë që ndodh në fakt në futbollin shqiptar i Rafael Duamenës. Brenda këtij muaji kemi patur rastin e lojtarit Burrelit, por një precedent. Një përplasje në ar. Një përplasje në ar që ndodhi edhe u shpëtua fatmirësisht, e dim kemi dëgjuar se si u shpëtua. Por një rast i tillë si Duamenës ka qenë edhe ai i Nua Buezës, amerikanit që luante tek skuadra e Laçit. Edhe kjo ka ndodhur një ndeshje me Partizanin. Shohim edhe pamjet janë për të rikthyer disi në kohë. Pra një rast i rikthyer. Natkoh dhe personalisht isha më i lidhur me superiorin se sa tani për shkak edhe kampionatet që transmetohen platformën ku unë punoj dikur dhe kam qenë më pranë. Kjo ka qenë marsi 2021. Nua Buezë, shikoni. Ka një moment, kolapsin, ngrihet në këmbë dhe këtë ndeshje, për çudi në fakt, edhe ne u befasuam atëherë, këtë ndeshje e vazhdoi, ka qenë ndeshje e kupe. Nuk u largua nga fusha këtë moment. Shkoi për një moment jashtë fushës, sikur të ishte një dëmtim traumatik nga një goditje në këmbë, shkoi, qëndroi pak dhe u rikthye luajti deri në fundin e pjesës së parë derisa u zëvendësua. Mua bëzën nga patur me Duamenën, nuk kam patur një marrëdhënie personale, por realisht ndjenja e keqare dhe s'është sikur të ishte njëri joni. Nua Buezën kam patur edhe një marrëdhënie deri diku miqësor, Nua Buezë kishte defibrilator vendosur. Ishte dhe ai si Duamena kishte një lloj paralelizmi se dy ishin lojtarë shumë të mirë për kampionatin tonë. Nua Buezë ishte gjithnjëse më i mirë i kampionatit, ishte lojtar që ndoshta pa këtë problem nuk do luante në Shqipëri. Si të gjithë jemi të qartë, Duamena me cilësinë që kishte, me gjithë respektin për kampionatin tonë nuk do luante në Shqipëri, se ishte lojtar jashtëzakonisht i mirë. Por Nua Buezë në ndryshim e kishte defibrilatorin dhe kishte një klinik mjekësore në Shtetet Bashkuara që e kishte implementuar defibrilatorin, që jepte konfirmim në çdo moment dhe jepte garanci në çdo moment edhe me shkres, edhe me raport mjekësor që dalim ne garant që Nua Buezë nuk do ketë raste tragjike nga defibrilatori, ose nga smundet e zemrës. Pastaj, Glend, ky ka qenë ndryshimi pak. Ti ke luajtur vetë futboll, në atë kohë, si kryeni testet mjekësore për para fillimit sezonit, gjatë kampionatit? Testet mjekësore në kohën, të paktën me kam mbyllur në futbollin diku nga 2008-a, dhe në atë kohë testet mjekësore ishin standarde, nuk zgjasnin shumë, bëj edhe test kardiovaskular, pra për të kuptuar nëse rrahjet e zemrës në ushtrimin e një aktiviteti fizik janë rrahje të rregullta dhe nuk ka aritmi, bëj ky test, por ishin teste bazike. Unë nuk e di se ç'ndodh tani në testet mjekësore që ndodhin në Shqipëri, sigurisht që në botë janë shumë më detajuara. Dhe në bot ka lojtarë që për çështje prekaucioni që doktori e tha nuk janë lejuar të luajnë futboll, më kujtohet një rast tani që më vjen ndërmendësh rasti i Fadigas kur edhe tek Interi. Fadiga nuk kishte asnjë shenjë të një futbollisti që kishte probleme me zemrën sepse ishte luante në fush. Por kur bëri testet mjekësore doli që kishte probleme me zemrën, pra kishte ashtu siç quhet në zhargonin popullor kishte një vrim zemër. Interi nuk firmose dhe Fadiga nuk luajti më futboll për të mos rrezikuar. Me gruk në urin ndodhi e njëjta gjë. Në Shqipëri ndoshta testet nuk janë kaq specializuara edhe pse në ndryshim nga
nga 15 vite më parë erti, tani ka shumë klinika, se sa kur luaj unë futbol, dhe duke patu shumë klinika, mundësia për të kryer teste më detajuara është. Në këtë rast, pasaj është një pikpyetje e madhe që realisht nuk gjej dot paqe me veten, që kur ti ke një futbolist me kaq precedent, mos ta analizosh deri në detaj për të dhënë drejtën për të luajtur, dhe për të dhënë konfirmimin se do dali garanta që firmos. E vërtet. Se edhe tek velje firmosi, por në momentin e parë që pati shenja, nuk u lejua luante. Doktori tha që duhet ngritur një komision për të vendosur nëse ky futbollist duhet luaj. Jo vetëm kampionatin shqiptar, por mendoj që le të fokusohemi në kampionatin shqiptar aty ku mendojmë që rregullat janë jo shumë rigoroze, sepse në vendet e huaja kemi parë shpesh herë në kampionatin italian që ne e ndjekim që futbollistët cilët kryen testet mjekësore, fotografohen gjatë gjithë kohës. Lojtar me këto probleme mund luajnë Shqipëri, Maqedoninë, Kosovë, kanë luajtur Malzi, janë këto kampionatet që rregullat ndoshta nuk janë kaq strikte. Duhen përforcuar rregullat nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit, sepse këtu futemi në një le të themi mini hetim, por le ndalemi këtu. Federata Shqiptare duhet ndryshuar rregullat. Federata Shqiptare e Futbollit në të rast, po them, më thonë se ligjërisht nuk mban përgjegjësi sepse ka marrë certifikatën mjekësore që ky futbollist mund të luajë. Mos harrojmë që duam më ena luajti në Europa League. Pra, certifikata mjekësore duam më ena ka shkuar në zyrat e UEFA-s, që përpara një kompeticion europian çdo klub shqiptar dhe jo vetëm dërgon në UEFA në mënyrë elektronike certifikatat mjekësore të gjithë futbollistëve që ka. Dhe UEFA ka marrë certifikatën mjekësore të Duamenës, që ishte ok dhe ka lejuar të luajë në Europa League, shënoi edhe tre gole në Europa League. Mirë, Glen, duhet të shkoj pak në një lidhje Skype me Elvis Bushajin, agent futbollistësh. Elvis, përshëndes. Përshëndetje, faleminderit. Elvis, besoj e ke parë rastin e Rafael Duamenës në kampionatin shqiptar të futbollit. Është përfolur shumë për le të themi manipulime, analizash etj etj. Si funksionon në vendet ku ti operon? Si është procedura e analizave dhe testeve mjekësore? Përshëndetje, herë mirë mbrëma. Është një rast që kemi ndëgjuar edhe këtu në Greqi, edhe në gjithë Evropën është kjo Rafaelit. Është një gjë shumë e keqe që ndodhi. Po është e punës që 10 vitet e fundit po ndodhi shumë kjo gjë. Po ikon shumë moshat e reja, futbollistat e ri. Nuk e di se si mund ta kontrollojnë, se këtu në Greqi çdo futbollist ban do biometrike, si thonë. Për trupin, për zemrën, për gjitha, i kontrollojnë aparatura. Si arrin futbollistët e tikun është ashtu? Luajnë apo jo me defibrilator në Greqi? Lejohet? Më fal? Me defibrilator, siç ishte rasti i Duamenës apo Eriksenit që luan në Angli, lejohet luajnë kampionatin grek? Jo, absolutisht jo. Pra nuk lejohet në Greqi? Jo. Që i kontrollojnë përpara, kur shohin biografikon që i thojnë këtu që ka patur më të pak një problem, e shikojnë edhe nuk e lënë me lutje, asë në Super Ligë 2, asë në Super Ligë parë. Elvis, ti ke patur raste personalisht? Me personat cilët kanë patur rekorde të tila? Jo tani si jam menaxher, po kur ishte si futbolist, kanë ndodhur, kanë patur një shok futbolist, edhe e la futbolin ishte moshe e ma ekun, në ujë i zetet a ekun, edhe kishe këtë problem edhe nuk e la Federata Greke me lutë futbol. Në Greqia ty ku punon ti, janë të shpeshta rastet që kolapsohen personat dhe futbolistët në fushën e lojës? Këtu ndodhe edhe vjet një futbolist në Super Ligë 2 në Ljupoli, i ku një mosh 21 vjeqar. Tani 10 vitet e fund përndodhë shumë kjo punë. Një Elvis, të falenderoj shumë që ishe në këtë lidhje Skype dhe shumë suksese. Gjent, edhe nga një batut fundit për të ndalur të krasi Rafael Duamenës, rastet të tila pa diskutim nuk do të ndalen edhe në të ardhmen, por të shpresojmë që të minimizohen. Duhet një regjim rigoros nga ana e futbolistëve dhe një kontroll i rrept mjekësor. Folëm pak në bisedë përpara se të fillonim me emisionin që rasti i Duamenës përflitet se mund të ketë manipuluar edhe analizat. Diskutohet që përpara se vinte në Shqipëri, ekziston një certifikatë mjekësore ku futbollisti dhe menaxheri i tij ganez shpeshherë e faqosnin, po quaj kështu, kur kishin komunikime me drejtorë sportiv të ndryshëm në Shqipëri përpara se të vendosej ardhja nëpërmjet Egnatis në kampionatin tonë, që kishin një certifikatë mjekësore në një klinikë në Poloni, po një certifikatë mjekësore që ka shumë pikë pyetje. Këtu jam dakord.
ajo pjesë certifikatës mjekësore i takon nëse është, se nuk e marrim sigurt, por nëse është e manipuluar i takon menaxherit që e ka marrë përsipër. Nuk po ju tek futbollisti donte të luante sepse shumë është diskutuar që ai dëshironte të luante futboll, kishte pasion. Lojtari mund ta ketë pasion, por dikush duhet ta ndalojë kur ka probleme shëndetësore. Shumë futbollistë kanë pasion. Kur ka probleme të tilla shëndetësore do të thuhet stop ose nuk do të luash një kampionat profesionist sepse ngarkesa është e ndryshme. Pastaj nëse merr përsipër luan, aty mund të ndodhte edhe duke luajtur me miqtë në plazh. Është vërtet. Do të thonë, kjo mund të ndodhë, por nuk duhet luajë në një kampionat profesionist. Çështja është pastaj kush i ka dhënë se me atë certifikat mjekësore që e kishte nga një klinik, po e quaj të dyshim, nuk po e them që ishte apo jo falso, po e quaj dyshim për të qenë korrekt. Nuk luante dot në Shqipëri. Duhet bënte testet në Shqipëri aktualisht për duamenën. Për mendimin tim personal, se e diskutova dhe me menaxherin pjesën e defibrilatorit. Duamena nuk është çështë që ndodhi me defibrilator dhe duhet luar me defibrilator. Është çështë që ndodhi pa defibrilator. I këshilluar nga mjekët që e hoqën pastaj, sepse është njeriu që vendos, siç tha doktori, janë njerëz që kanë vendosur. Nëse ai ka firmosur vetë për ta hequr. Ai ka firmosur, nuk e dua më, e mbajnë për sipër. Kush ka dhënë lejen që ai të luajë me defibrilator? Ata që i kanë dhënë të drejtën për të luajtur me kaq shumë probleme, duhet të mbajnë përgjegjësi dhe më tej tetohen. Nëse janë korrekt me gjithë analizat aty kanë dalë korrekt, nuk ka patur asnjë problem në gjithë analizat kardiovaskulare, atëherë kjo çështje mbetet aty, nuk mbajnë përgjegjësi. Ne presim që dhe prokuroria të bëjë detyrën e saj dhe të zbardh pa diskutim këtë ngjarje. Glend, unë të falenderoj shumë që ishe në studion e Zona 30. Miq, kemi mbritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme. Unë ju lë takim sërish nesër në orën 18:30 në ekranin e RTS1 High Definition. Mirë takofshin.